Vizita? Hadi önden. Vizita? Açtı. Oh, ver sen onu. Söyle ben sana. Wir müssen wirklich diese Sache erledigen, oder? Ist okay, ist okay. Ja, aber trotzdem, ich vertraue an dich, Seca. Du bist der Typ, wo... Oh, hallo, Nita. Hallo. Wie geht es? Er ist Seca, der beste Freund von mir, wo habe ich dir erzählt, oder? Ja. Er ist Seca. Bitteschön, das ist Nita. Shëndetje. Mirsert. Mirsjogjeta. Bitteschön, Nita. Herzlich willkommen. Und, hey, mein, ein Kamerad. Wie geht's dir? Gut. Freut mich sehr. Bitte schön. So. Wir fangen mal, oder? Ja, ja, ja. Okay. Also, Nita, Seca, wir wissen ganz genau, um was es geht. Valentina Perskena, oder? Nita ist hier auch. Nita ist hier. Und ich habe mit Nita schon lange gesprochen über den Fall Burim. Und da kann ich wohl per Ossin Burim mit Nita. Und sogar ich habe sehr, sehr über dich erzählt. Und ich kann treguar per ty. Wer bist du und was für Potenzial hast du? Und was für Potenzial ich kitte. Über den Fall zum Entdecken. Per Ossin mit Bulu. Und ja, bitte schön, Nita. Und Luta, Nita, das... Gushtime për vllahun. Faleminderit. Unë kam bisedu me mikun tim, Stefanin. Kena. Për rastin e vllahut tënë. Ata njerëz, cilët e kanë bërë këtë vrasje në zonën tëmë, unë i kam marrë miq. Klar. E kanë bërë me një arsye që policia me mendu që ka bërë Zeca edhe njerëz të mi. I kam angazhu gjithë njerëzit e mi me hulumtu edhe me zbulu se kush e ka bërë këtë vrasje. Unë s'po kuptoj asgjë. Ju po thuni në zona të mia, në zonën tënde. Unë e di se vllai im është vrarë në periferi të qytetit, zotri. Nuk e kuptoni ju, zoj. Ta spjegon Stefani. Ganz genau. Zona kanë vetëm ata njerëz cilë duhet me pas. Mirë po këto zona i kontrolon policia, shteti. Është histori e gjatë, zoj. Unë me të vërtet nuk po kuptoj asgjë. Gjitha zonat, gjitha pjesët e qytetit, gjitha, edhe sigurinë e njerëzve e kontrolon policia edhe shteti jonë. Atëherë, pse keni kërku me u taku me mu? Shkonim polici? Nëvaj. Edhe s'bullën i rastin e vllautën. Seca, bitë një të presirë. Vajlë... Vajlë... Kom t'i nërë nuk një ta bitë, ha? Kom t'a lesë kutë, Seca. Ishtë okej, Stefan. Tanke shë, mesi. Po më vjen keq, po me thonë drejtën u çudita kur tha zonat ndalume, zonat mia. Unë kisha dashtë për juve, zotri. Me mdimu. Me gjetë vrasjen, me gjetë vrasësi në vlau tem. O shumë e rëndësishme për mu. Qka mundeni me mdimu? Sa para po kërkon? Ka dalë. Unë nuk e bëj për pare. Kësë shtimt. E bëj për mikun tim, Stefanin. Pirin dëndë. Ja, Nita. Edhe për të ndjerim vlaun tënë. Më vjen ketë që keni humë vlaun, zoj. Jesë për të një lajtë.
Ju thash ma herët, ata njerëz që kanë bërë këtë vrasje janë armiqtë mi. Edhe do t'i zbuloj shumë shpejt. Po përsa kohë mundeni me zbulu vrasjen? Përsa kohë, nuk mund me ditë kërkush. Po, ata njerëz t'lik që kanë bërë këtë vrasje. Ata besoj shumë shpejt do të tentojnë me msulmu edhe mu mas shpinës. Edhe une i pres. I pres ata njerës. Atër falim derit shumë. Jo me lira, po? Ok, Nita. Se në virunës. I plajve bajt seka. Und kommt alles gut. Ist okay? Okay. Auf Wiedersehen. Oh, sehen wir uns. Dankeschön. Ich denke, dass Sie. Gjithashtu. Danke, bitte schön. Leonard Honen kann Stadt, das ist richtig. Okay. Und Sarah Reiden ranen. Ja, was heißt? Ich weiß. Jo. Jo, mein Vater. Wollt ihr mir los? Ja, was das schon. Hey, ob ich bereit? Schon bereit, ja. Ja, bun, hai, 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 Çka kin gjep? Forgjep. Çka kin gjep për tëmë? Sen. Çka da qa djali ashtë? Sen, heç. Dzire qa kipi gjepit? Dzire mëre ma shpejt? Sko mëre. Durt jashtë, durt, jetë. Çka kjo? Kurgjep. Qysh kurgjep? Hajde me mund të drejturit, kalëgjej. Hec ma shpejt, hec, hec, hec! Hallo, Nita. Oh, hallo, Stefan. Wie geht es dir? Gut, danke. Freut mich sehr. Was gibt Neues, Stefan? Gibt etwas Neues, Nita? Gibt's schon. Über meinen Bruder haben Sie etwas über Mord entdeckt. Ja, ehrlich gesagt, wir haben über deinen Bruder noch nicht entdeckt, aber wir sind schon dran. Was gibt's Neues, Stefan? Nita, ist eine Überraschung sogar. Gibt etwas Neues. Oh. Vor zwei Stunden, Sohn von deinem Bruder Burim ist hier gekommen nach Pristina. Oh, wo ist er? Er ist, hat mir gesagt, irgendwo in der Stadt und trifft ein paar Freunde. Sprechen Sie mit ihm. Vereinbaren Sie einen Termin in der Stadt, irgendwo. Ich möchte ihn treffen. Selbstverständlich. Ich versuche. Haben Sie ihm erzählt, dass ich bin Schwester von Burim? Selbstverständlich, Nita. Ich habe ihm gesagt, du bist Schwester von Burim. Hier. Und was hat er gesagt? Ja, was er hat gesagt, er hat nicht so großes Interesse, aber trotzdem, ich versuche, nochmal mit ihm zu sprechen. So. Warum ist er hier gekommen? Nita, er ist hier gekommen, für den Fall von seinem Vater, für Mord zu entdecken und ist klar. Wirst du mit ihm zu reden? Sag ihm, ich will ihn treffen. Ich versuche und wie schnell möglich. Das ist kein Problem. Okay. Auf Wiedersehen. Schönen Tag noch. Ich wünsche dir auch einen schönen Tag noch und danke schön. Auf Wiedersehen. Bis anderes Mal, oder? Okay. Vielen Dank. Merci. Dank. Sela? Ah, shpiv ja i era barot kësaj pune. Jeni italiani? Jo, zekshë. Ska thirë. Gjithë natën kom provu me marë, kur nuk lajmru në telefon.
Hamid. Qa? Prishe punën me ta. Pse bre shefe prishe, pse gjithë mili pi prish pun ta unë t'i ndrej që pun t'mas mire. Ok, nej. A i ke interesu me bo biznes me neve. Shef, t'i shku na interesu më kishar dhe nuk kishikat një n'Itali. Tata, thërën telefon edhe njerë. Po? Nëse lejmë rohët. Po? Leni takimit. U kry, shef. Në kolin e ke po gati për vikend. Ja që e kom po gati, po e kom po akull atë. Po s'mu kom barnatore. Hajde. Hajde. Zekja unë, e e mori fort, si. Kënë gjatë jetë aselë. Kënë gjatë jetë aselë. Kënë gjatë jetë aselë. Kënë gjatë jetë aselë. Apo ki punë e që aselë? Shumë pak. Je vënu shumë tonë. Kena pas fjollë, po shumë pak punë e u këthejmë. Mirë që për dembile. Aselë. Orë në. Kur të dashtën ty 70.000 euro, je orë të zeka i ke marrë për 15 minuta. Qashtë është? Edhe ato në gjysë natës, bile. Kalëzëm ti mu, cila bon në Kosovë ti kishë dhonë ty 70.000 euro për 15 minuta, ha? Asë një si kishë dhonë, po kishë metë. Je vënu shumë selë, që ty mu i smi ke këthy parët e mija. Qashtë është, për kësë ka me këthy parët. Ka u kur ti bujë. Ka hup dorimi sel. Dorimi edhe pak se ti këthejmë të gjitha. Hajnë bes. Dal. Mos mi zgat fjallët, se ta nëziri, shpirtin ta nëziri. 24 ore kia fatë. Smi këtë një parët e mija sel. Mos më pritin lokal. Që më sy. Lem tja qaj kërë. Sa dal, se jo këthejmë kërë. Shimi mos 24 oreve. E shenju kush është zeka. Ska sportive. Qërë do të bukra më ranë në sy? Që do të me më boha, po? Karantë kështu në bukur, po do për... Po, se jënë kështu. Të do të qënohëm pak. Se i gullashtë. A ne, a pja zonë aty, ata një të shohëm qa povej në pishu në tjerë. Hajde, falim dire. Falim dire qa. Qa një e kaftë që shumë e bukur. Qa, ma të këshyre. Në propaj? Që pas qyri e zemër? Po që. A të ndimoj? Jo, që është mështë. Pak e vogëllë më duket. Të shkuam vishë një numër pak maj madhë. Po? Shëndetje, profesoresh. Si, profesoresh. Si, e bene. A i mirë? Sa më t'i s'kom pa. Sa është si e? A je mirë? A je mirë? Dosh. Po një jeni ju të dyta? Po mëre. Po. Me Dardanin kemi banu me një lagje, me familjen e Dardanit. Ko i shikimi qenë? Nuk e pas në ditë. Ja, po. Po ti venir si e? Mirë, profesor. Si po kalon? Mirë, falinderit. Dardan, si është nana, baba? Mirë, mirë, mirë atë ta, mirë. Shumë po ata që e profesor ishë të pashë, sa më t'i s'kom. Gjithashtu. Venir, ti? Mirë, profesor. Me mësime, ka je? Mirë, para diplomimit tash jam. Au, sa mirë. Në cilin fakultet? Një juridik. E ka mëritu? Ka qenë nxënësja ma e mire imja. Shembul, shembul për gjitha nxënësat e gjeneratës. Ka qenë ma e mira në gjeneratë, me thënë drejtën. Faleminderit, faleminderit shumë. Ka qenë e mrekullueshme. Faleminderit. Profesor, isha ka treja ti? Dardan, treja të mira nuk ka, po burimin. Po, që ka burimin? Vllaun. Po? E kam vrasi vjet. Kur? Para disa mujve. Sa më vika kesh? Kjo s'kina nina, profesor i sheq?
Ka qenë një humbje e madhe për gjithë familjen, po... Nese, mos ju ngarkoj edhe juve. Jo, s'mos e kesh. Ngushllime, profesoresh. Ngushllime, profesoresh. Faleminderit. Ngushllime. Nese, mos ju ngarkoj ma shumë me problemet mija. Jo, po, vjen mirë shumë që ju pash. Faleminderit, ta mirë ashtu. Dardan, t'aftojmë edhe profesoreshën. Po, pa tjetër. Kompania Dardanit është e organizu një nej. Për ne pun diqka. Apo? Edhe mas ju veç njeni familjarisht, pëse mos me qeni edhe ju prezent? Po mjenë mirë që po ndëgjoj vetëm fjallët mira për juve, Dardan. Fajnë derit, shumë të unë tash po t'auroj. Fajnë derit. Suksese në pun. Nëse kom vetëm pa ko, me gjithë shef, a dy të tje. Po mënë edhe bujori ta dërgën një testë të shpija. Apo? Po, pa të tërë. Shumë mirë, fajnë derit. Shemi, venë shumë mirë që t'pash. Kalo që t'mirë. Hajde të se i miru, po. Telefoni zëmë është të bu. Alo? Hana jam, a po të pëngoj? Hana? Po pak po në zonë. E si është gjendja nonës? Mamin e kanë shu prej spitalit, veç dhe isha me tregu edhe me të falinderu që për gjithë shka që ke bu për mu. A pas kanë liru prej spitalit? U sa mirë kë ka bo. Shumë i që më tregove. Po, hajtë ndëgjom. U po, hajtë. Tung, tung, tung. Hana. Po më thire më tregu se nonën ja kështë ndjelu prej spitalit. E nuk kam ujtë njësër me tyrë gjithë qysh sot u dashta? Zamër, nuk është e që e ka menën. Ku pe din ti që ka im të menuone? Ku pe den? Zamër. Që të sonë se nuk është? Nësë më prek. Zamër që kejtë përna këshyrim. Nuk po më interesan. Zamër, lutëna. Diri sa ti shkëpot shti kontaktit me që të hanem, Venerën harroje. Zamër, Venerë. Keqë. Venerë. Keqë më thash. Venerë. Ej. Zës dita. Qa bo kështu? Kesh në lokal. Lokal të bishës. Një në mrena. I shkojnë rapi aty me burra në tavolin. Qështë dhe adeti. I përshëndet atë nga tjeta burra. Kalova anës tjetër. Kesh pasë edhe njerës tjerë. Shkova në tavolin. Njerës të bishës kem 5 vetë. Ula. Dhe thash më ka qu zeka. Me marë 70.000 euro. Qu njoni ma kërsiti bëks. A një henë në krej tjerë të ranëm, rehen 5 veta. Më fëndë, kur më qëtëm pej lokalit, më thanë, kur gjësë t'kina bo ty, që kina mi bo zekës. Zekës? A veti shkova? O, a më tha me shku vetë, o shef. E thash me njerëz me shku? Jo, o shef, unë e menova që më ke thonë me shku vetë, o lajnë. Ma mërë të ftyren, pis! Pis! Ku e po të hekrin? Hekrin e po ta me veti, po më sunen zera, ma mërën edhe hekrin. Stilan porta? Ja. Bisha? Jashtë e bishës, rapja? Edhe s'ti dhanë paret, edhe s'ti dhanë paret dhe të bërën qështu! I paftim! Një dhish! Një dhish! A jetër kanë! Kom në fatë që këshu!
Ate me pota që a këzë i qepin! Haydi. Bir dakika, beraber. Haydi buyur. Ayrıl. Ya bak, haydi oğlum. Si, mir. Oğlum atı? Jo, mir. Qa ka tre? Kushtë të drejtar, unë erdha me tregu. Po? E kom anazhua takimin me atë klientin që... Po, që po ka dëshirë me ndërtu... Me renovu, ndërtesë. Renovu objektin. Po, shumë mirë, shumë mirë. Qysh përshkan rrëth organizimit në jesë? Qysh e? Edhe ato e kom kry drejtar. Bra. Është të shku puna shumë mirë, ftesat javë ku më dërgu krejtve aty në thunve që janë, ta është përpresën veç festën. Shumë mirë. E këto restorantin e rezervut? Po, e restorani e shimirë. Po. E kena kryu dhe ata. A biblioteki kushtet? Ishë mirë, drejtor, për fest ishë mirë. Në të gjemë bujarë, keni kujtes rrath ftesat ku nga pja dërgani, se pe harën një dikon. Po. Keni kujtes familjen e Venerës, të sefës, po? Dhe gjithë të atjirë që bashkurojnë me neve. Me harën një dikën e nuk. Po, drejtar, u kry. Okay. Veç rëndesh ta me tregu o diqka. Qka është? Një person është ka vjen që 3-4 dit po? Për me taku ty. Edhe ta shaj për momentin është poshtë. Pa një shumë mirajtë cilë dhe nëzyre këtu. Yes. Ok, hajtë. Hajtë haj. Haj, ti lirë jeti. Hajde. Hajde, sotri. Kodo? Mirë. Hajde, këndi. Mirë të gjitha. Mirë se. Hajde, urnodi. Oh. Oh, gjallë? Jo. A jeni mirë? Mirë, fam dirit. Familjen se kene? Mirë, mirë. E mirë. Fali, sotri, po si jem ka ju një. Nuk e faj. Jeri, unë jëmë shoqa. Shoqa? Një miki vjetër e Azemit. Qështë e kam Azemit? Mirë, babushi, mirë, të shpire. Me bleshnin që e ka hallë. Mirë, mirë, me punë shpisa, i mirë. Gëzohem. Dardan, po? Që 3 ditë po mundohem me të takuf. Po? Po, mdullën do punë, e deri sa i kreve, edhe shëm diqka mirë me shëndet, jëm ftofa, diqka. Nuk e ki punë të mirë. Nuk e kom punë të mirë? Si miki familjes i ujë, e kom për obligim. Me ju njoftu, se kam respekt madh për Azemin dhe për familjen e juj. Ashtë që një e keqe, po si lëtë rathtelë. Falë, sotri, si jam ka e kuptoj, po... Qëfar e keqe është asil? E keqe është i bishi. I bishi? Po, bash i bishi. E qëfar e keqe ka i bishi? I bishi e ka mashtru Azemin. E ka mashtru qysh, kule ka dhërë qikën qysh në djep për tyje e ka bom mika zemin. Ka dalë zotri, nuk ja ka dhonë qiken i bishe, po qiken e këm njëftu unë e vetë. Ashtu me nëm ti, i bishe është dhejlpen e mëshme. I bishe e ka tratua zemin. Po? Atë notë. Qëfar notë? Kër është plagosa zemin. Po? Kur kanë fillu krismat, pi të në onve, aty është bo halakom. Po? I bishi ka qëllu drejtin e zemin. Edhe ka mendu që i ka vra, po zoti ka dashtë e ka pështu a zemi, edhe së dështë që shështë. Ka dalë zotri, nësa kuptova, ti the, ti ke qenë miki babushit, edhe i bishi ashtot, ju i një gjumë e dikën tjetër. Po. Atëherë, që shka mujtë që i bishe me plagos babushin? Qëta s'pe ku të jenë? Ta është ta sheroj. Atë natë, kërë kanë sulmu Azemin, jëmë konë edhe onë. Edhe këtë shokët e ti, kërë kanë fillu të stanët, po? Aty është bo halakom, nuk është ditë ka për vje plumi.
i vetmi me mask, a ku një bishi. Edhe ku po besu të mi, kur e ka këthy edhe ka gjujt drejtë në zemin. Por ju më rriti ishkon, se, thash, sa kemi punu na me zemin, a e kon shefi jun. Ton, i kemi pas pun të mirë. Në kom t'i kena morë prej azemit. Pazë për... tri, as nuk jom katë një ty, as qatë zekën që je ka e për men, i bishim po se i bishe, është një ki vjetër i shpisë dhe tregovan edhe me qiken i bishit edhe dalë. E di, po atë ka shku në herë menja tyje, a ketë pytë, pse i bishi, një va qiken qysh në djep azemit për djallë, për tyje për krishtë. Zotri, do qëmë, ta qartëse edhe njerë shumë mirë. Nuk ma ka dhonë qikën i bishe. Qikën e kum njoftu unë e vetë. Unë këto shka ti thasht ty. Po? Më ka shku menja shpesh me e thonë edhe azemit. Po, s'ku mujtë. Se kom më ndu se s'm besën. Pra nda i rrëdhe me ti thonë ty. Lunu për i bishit. Një keqe madhe të ju silët. Okay. Kesh kujdes edhe pyte a zemin si në muhabet kur ka ndodhë fejesa juj? Atëherë kur po thamun apo tash kur qësh po mendon ti? Tash do shta me të pyte, a din babushi për këtë punë qka ti ka ma thumu? A, ja jo, thone. Nuk e din. Kom provu, po e kom po se është vështirë me e bindë. Vështirë me e bindë, se këto ja ka do i bishi. Zotri, unë e kësha thonë e përnbyllë me kaqë. Në sonte e pësë babushin edhe do t'i marrë vesh gjithat, se si ka ndodhë qërë. Mu vjekesh që për herë të po mu taku më dhe t'i dhe ashtu lojme. Jo, po, obligim e kam. Obligim se prej zemit këmë hongë shumë buk edhe se t'hale për që saj pune jes gjallë. Pa ndere shumë. Ditën e mirë. Hajde, omo. Dita mirë. Mirë pashë. Falë mi bërë në zemit. Shasha, po? Po, po, shasha. Një e mirë. Mirë pashë. Hadë ka një mirë. Më rrët mirin e zjatë porët, ha? Pinsë sa të fështë! Zek, më sukut, zek! Rapshu! Zek? Rap! A bisha bra pak se punë, ha? Bo mirë, zek, hiq! Rap, kalzoj bishës.
Mo nuk i du 70 mijë euro prej këtyre. 100 mijë ki me pagu thuj pisës. Ju pres! Ki me paku sharrapi edhe bisa! Mos mi zgat lopet se ta nxirri shpirtin ta nxirri. Zek! Për 24 uri pres. Zek! Jaf! Po, a? Mirë edhe në babi ku më kalu shumë, vëqë që te s'ka ardhë më të mena mua. Babit, po ju kërkoj falje dëve, po... Ju e dini që unë jam shumë i nëzatë, garkëm shumë, kuptam dhe janë. Po në shkolla po mësonja, që ka po bënja? Po mësojmë, ta shkuj që të i dytë edhe duhet me mësu ma shumë. A, mi mbyllë notat? Po. Po ti besart? Po, edhe më babi për mësej shumë tash. Tash jenë edhe pushimit pranverore. E shkolla kam vendosë me na që për vikend me arsim të artë në për Kosovë më shetit. A, sa mirë, sa mirë. E tja dhe me shku babit? Babi ju, nësë me shku. Pse? Se dy shokët e me të ngusht, Arbre dhe Dioni nuk kanë me ardhë, e nëse nuk vinë ata nuk shkesën. Pse Delia nuk po vinë ata, për çka? Se ata nuk i kanë kushtet e mira, Arbri jetën vish me nonën edhe me motrat, baba i ka dek edhe Dioni, babin e ka invalid dhe nuk mënën më ardhë. Gjallem, unë jam shumë i gëzumë për ty, Gjallem. Jam shumë krenar për ty. Babi, ti jep ty parët. Edhe ja pagun ti dy shokve to, edhe ata kanë marrë me ty. Faleminderit shumë, babi. Arnaf, rrit, zemra, babi. Je djali fort. Tina. Po. Kaj, babi. Nesër ti e babi parët. Po. Shkon të kujdestari klasës besartit. Po. Edhe i thu gjithë klasës, komplet klasës, ja pagu jone. Okay. Letë shkojnë në për Kosovë letë që titin gjithë. Oh, okay. Oh. Okay. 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 Okay.